ka tre situata të protestës që duhen analizuar secilën në vete. Se ndryshe krijojmë një kakofoni si për herë, siç bëjmë ne për herë. Është vrasja e Klodian Rashës, është dhuna në protest, është revolta, ajo për cilën foli Endri. A ishte vrasja spontane është një pyetje e rëndësishme, sepse nëse vrasja ishte spontane, okay, fatkeqësi e madhe që humbi jetën një njeri, po gjithçka tjetër është në rregull. A ishte e tillë? Kjo është një pyetje e rëndësishme. Nuk ishte e tillë. Vrasja e këtij të riu 25 vjeçar nuk ishte një vrasje spontane. Është një vrasje e cila ka ardhur, ka një histori, ka një background, ka një eskalim të dhunës, sidomos nga ky segment i policisë që ka kryer vrasjen. Që të bëhemi konkret dhe mos bëhemi shumë politik, ky reparti Shqiponja dhe i reparti Shigjetat, që është bashkë me këto, kanë në vijimësi kanë demonstruar episode dhune në Tiranë. Unë kam pasur një rast personal me punojësit e gazetës Natës, dy javë përpara se të ndodhte kjo, dhe rastësisht kam paralajmëru, do më thënë që kam thënë që shiko, sepse episodi mund të jetë qesharak, mund të duket personal, me që po e shkruaj unë për gazetën time, por mund paralajmëroj episode dhune të mtejshme. Dhe kam përshtypjen që aty ke vrasja duhet të dallojmë një element i cili nuk ka të bëjë vetëm me Klodianin. Është një element i cili ka të bëjë me të gjithë ne, që na rrezikon të gjithë ne. Çfarë është ky element? A ka vepruar ai personi si polic? Apo ka vepruar ai personi si një rrugaç lagje? Më lejo ta shpjegoj këtë, nuk e di sa kohë kemi. Kemi kohë. Okej. Okay. Atëherë, çfarë ndodh me të rinj tan këtu? Se ne kemi, nuk e di se këta janë të rinj, po un kam një fëmijë 19 vjeç. Çfarë ndodh me të rinj tan këtu? Të rinj tan këtu çfarë po? Ishte protest? Ai, po patjetër. Po patjetër, prandaj po do ta reflektoj dhe këtë tek pjesa e dytë e dhunës. Të rinj tan sot kanë janë kurti porosit. Fëmijët sot që shiko, ki kujdes nga kjo zonë, nga ajo zonë, nga ky rrugaç, nga ai rrugaç. A di çfarë ndodh? Përgjigjja është që shiko, kam frikë se mos më ndalon policia. Dhe sidomos këta personat e rinj që përbëjnë këtë repartin e shqiponjave. Pse janë këta të dhunshëm dhe pse janë këta të rrezikshëm është një histori që duhet trajtuar pavarësisht vrasjes së Klodianit dhe edhe kur të mbaroj historia e drejtësisë me vrasjen e Klodianit, sepse na rrezikon të gjithëve. Është një segment i policisë i cili është aktivizuar për shkak të një strategjie politike. Strategjia politike ka qenë që ne duhet të heqim bark dërrat nga kryqëzimet dhe të vendosim këta bukuroshat aty në kryqëzime. Dhe këta bukuroshat janë me 6 muaj trajnim. Ilva, është e frikshme, po të themë është e frikshme, që një rrugaç lagje i cili mund nxjerrë koburën dhe të vrasë dikë me cilin konfliktohet, një bashkëmoshtar me cilin konfliktohet. Dhe një polic me uniform, i cili mund të bëjë të njëjtën gjë, e ndajnë vetëm 6 muaj. Ka mbaruar akademinë një pjesë. A u hapa? Jo, ata janë aty 6 muaj. E ketë sigurt mund ta konstatoj. Janë 6, vazhdojnë ata më vonë, por ata dalin në rrugë me koburë dhe me uniform, pasi mbaron vetëm 6 muaj trajnim. Tash më fal, ne për çfarë bëjmë zbor mjekëve? Pse bëjnë mjekët 4 vjet, 6 vjet, 10 vjet? Se mjekët marrin jetën. Specializim. Mjekët marrin jetën. Okej. Tash edhe këtu ta merr jetën, sepse këtu ka koburën brez. Okej. Kjo është pjesa e vrasjes, e cila është e rëndësishme për të gjykuar. Nëse ky personi ka vepruar si polic, apo ka vepruar si i person, siç vepron çdo rrugaç lagje, i cili nëse fiks pra, do të thënë instiktet e këtij, arrin ky me trajnimin e tij profesional të ndaj personin e vetë, si e ka emrin se kujtoj, Hasanin, nga policia Hasan, arrin ky me e bo këtë gjo? Apo s'arrin me e bo? Që ose ky s'arrin me e bo këtë gjo, për shkak të kësa historie të gjithës, atër do të thotë që së është vetëm Klodiani i rezikuar, po janë të gjithë. Jemi të gjithë rezikuar, po. Elementi dytë është dhuna në protest. Dhuna në protest duhet ndarë pak. Ishte një raport i Këshillit Evropës sot, i cili thoshte shumë qartë. E ka detyrë policia të ndajë protestusin e dhunshëm nga protestusi paqësor. Nxjerrin sot këtë këngëtarin. Edhe na trembin me këtë këngëtarin, siç na trembin me Saliun, që po vjen Saliu, okay? Është e njëjta logjik politike. Po kush e ka lënë të lirë atë këngëtarin? Se ai këngëtari ka bërë shkelje edhe më përpara.
Ka përshkelim, kush e ka lënë të lirë atë? Kujt janë kohet policia tani? Policia e ka lënë të lirë atë. E kanë arrestuar disa herë dhe nuk e kanë proceduar. Policia e ka lënë të lirë në rrugë. Drejtësia, është sistemi pastaj. Jo, jo, s'është sistemi se nuk e kanë çuar kur prokurori ata. E mbyllin aty. E mbyllin aty. Atëherë kujt i kërkon e sa policia që e këngëtari thyen semaforët edhe dje kazanat? Kujt ja kërkon? Kujt?